quhet ure Belinës në zonën e Patosit. Nuk bëhet fjalë për sinjalistik apo për mbrojtëse. Çdo ditë harkohet më tepër dhe ky është alarmi për rrezikun e shembjes. Nuk është një ur e zakonshme fshati, por lidh me 10 fshatra të zonës së Patosit me ato të Lushnjës dhe Beratit. Mbi të kalojnë çdo ditë 10 makina të tonazhit të rënd që ushtrojnë aktivitetin e tyre në zonën naftëmbajtëse të Marinzës. Fshatarët që kalojnë përmes saj e shojnë më qartë degradimin e saj, se cili uron të mos jetë në atë ur në momentin fatal. 10 ajo do shemet një ditë, po se kush da ketë rrezik nuk dihet. Belina është plotësisht e deformuar në konstruktin e saj dhe me mbajtëse gati të amortizuara. Më keq se kaq s'ka ku të bëjmë. Ne e të friksuar kalojmë këtu, po s'kemi ç'a bëjmë. Derisa është në gjendje do të bëra si. Banorët e zonës tregojnë se ura është katandisur në këtë gjendje për shkak të qarkullimit në të automjeteve të tonazheve të rënda, të cilat ushtrojnë aktivitetin në zonën naftëmbajtëse të Marinzës. Tonazhi më i rënd. Ja tonazhi më i rënd. Zona ka fatin e mirë të ketë në territorin e saj një nga pasuritë më të mëdha, naftën. Në të ushtrojnë aktivitetin kompanitë më të fuqishme, por me sa duket, fati i mirë dhe i keqë udhtojnë në të njëjtën ur, tek ura e Belinës, e cila nga dita në ditë pret të rrokulliset me shtëket sipër.